Ajo që mu ndodhi personalisht ishte që unë isha totalisht i vdekur, totalisht i vrarë. Ndiqja trajnime pa fund, ndërkohë që të tjerët rriteshin, unë shkoja më tepër grop. Erdhi një moment që thash, hey, qa po ndodh? Pse dreqin këta, mësojnë dhe janë suksesshëm, edhe unë mësoj dhe jam i pa suksesshëm. Kush është ai problemi që mund ndodh? Kush është kaq i keq jam unë, kaq drami jam unë, kaq dëm jam unë? Dhe pikërisht unë pata këtë lloj shqetësimi në jetën time. Dhe momenti kulm më i keq që ndodhi ishte kur banka më telefonon edhe më thotë, "Shiko, nëse ti nuk pagun këstin në kohën e dur, je ngeq edhe do fillojmë procedurat ligjore." Dhe aty ishte fundi im. Aty ishte çdo gjë dram. Në momentin që unë arrita në këtë lloj pike të fundit, atëherë thash, hey, kush është zgjidhja ime? Rastësisht, s'ishte rastësisht. Takova business coaching team të parë. Juri Batilana. Kur takova atë, ai tha, Eri, nuk të duhen njohuria gjithë botës që ti të kesh sukses. Qa është kjo? Dhe në këtë moment, unë pata një shok në jetën time, pata një goditje në jetën time. Sepse kuptova këtë gjë, që unë nuk isha nevojë për më shumë njohuri. Isha nevojë për një person i cili të kujdeseshte për mua në rrugën time hap pas hapi, çfarë të bëj nesër, çfarë të bëj pas nesër. Dhe kështu fillova programin me këtë business coach, me Jurin, dhe ai më ndryshoi totalisht jetën time. Ai ndryshoi komplet mënyrën se si unë bëja biznesin, mënyrën se si unë flisja me klientin, mënyrën se si unë ndërtoja vizionin për biznesin tim.